Përshëndetje edhe për juve në studio Arben edhe për gjithë shikuesit e Kanal 10. Aktualisht jemi këtu në rrugën Rozafa në fush Kosovë, ku banorët po thonë se po kanë probleme me rritjen e ujrave të zeza. Sipas tyre po u duhet që çdo mëngjes apo kurdo që ju duhet të dalin nga shtëpia, të kalojnë mbi ujra të zeza për të kaluar dhe për të vazhduar punët e tyre. Në lidhje me këtë ata thonë se kanë dorëzuar edhe ankesa në komunë, por që ende nuk është bërë asgjë. Ndërkaq që ajo që po e vështirëson edhe më shumë këtë gjendje është koha e keqe, mund të themi, që momentin kur përkecohet koha dhe këtu blokohet rrjeti ujrave të zeza dhe pa mundësot edhe plotësisht qarkullimi nga kjo pjesë. Për më shumë, pranë vetës kam një banor këtë kësaj zone, përshëndetje. Përshëndetje. Atëra, për në tregoni, zotri Gashi, si është puna këto saktësisht? Kemi një problem me kanalizimin me rrjetin e kanalizimit të ujrave të zeza, do më thonë sa herë që ka reshet shiut apo edhe ujrat të tepërta, do më thonë, bot një blokim i kanalizimit edhe gjithë ujrat e zezat të dy hyrjeve këty të hyrjes 1 dhe 2 dhe të gjithë banorëve tjertë për rreth, do më thonë, dalin si përface. Kjo po na shkakton probleme, pasi që është shumë e vështirë edhe të kalim që si që mundën edhe me po për momentin, edhe përveç që na vështirëson neve kalimi këtu, është një problem shumë serios për shëndetin tonë. Pasi që këto ujra janë të ndyme, janë ujrat kanalizimit edhe gjithmonë ka potencial që me ndonjë infekcion ose me u shfaq ndonjë pandemi e re si rezultat i këtyre ujrave të zeza. Sa i përket komunës, është hera e disat, unë jem vendosur këtu gjatë muajit shtator, edhe është hera e tretë ose e katërt që ky kanal është bllokuar nga komuna ose nga kompania ujësjellësit vin, e bëjnë ndërhyrje të shpejta me ukullu ujrat, pastaj problemi na paraqitet në vazhdimsi. Do të thonë, bëj apel komunës apo kompanisë ujësjellësit apo kush është përgjegjës që të na bëjnë një zgjidhje të përhershme, pasi që në muajt e ardhshëm do të vijë edhe vera, do të ngritën temperaturat, edhe në moment që kemi temperatura më të nalta, rreziku më të vërtetë është shumë i madh për fëmijët tonë, cilët çdo ditë kalojnë këto ujra të zeza kanalizimit, edhe shkojnë në shkollat e tyre, pastaj të njëjta smundje, të njëjta infeksione ata mund të bëjnë edhe të kolegët e tyre nëpër shkolla. Zotri Gashi, nëse të qëndrojmë në lidhje me frekuentimin që ka nga kjo rrugë, sa ka frekuentim këtë rrugë, sa banorin e saktësisht? Kjo rrugë është diku rreth 300 metra, edhe pse që rreth 1000 banorë banojnë këtë pjesën e lagjës, përveç banorëve të ndërtesave, kemi edhe këto shtëpitë të tjera, pastaj koshiu që ndodhet prapa atje na ka lajmëru që i njëtat ujra kanë shku dhe janë futë edhe në podrumët e tyre, pasi që janë pak në nivel më të poshtëm, edhe atë sa janë banorët e kësaj lagjës, do më thënë janë të rezikum, pa marë parasysh. Edhe nëse janë 10 banorët lagjës, ata janë të rezikum seriozisht nga këto ujrat zeza. Zotri Gashi, a dini cilat shtëpi janë të lidhura në këtër jetë të ujrave zeza? Unë e cika që ku marrë banor i ri, është mu i 5 ose i 6 që e më vendosë këtë objektin ku banë e tashti, mirë po përsej që prej rrugës një rrugë ma poshtë edhe një rrugë ma naltë, diku ndodhen 300 shpi ndoshta, edhe këto dy objektet e mdoja dhe përsej që gjithë ka një rrjedh në këtë kanalin që është këtu përmes rrugës. Ndërka që në lidhje me këtu të të kanë qenë, pak të në komuna me pasi si është gjendja këtu? Ka qenë kompania ujësjellësit, ata vinë e këshyrin për rrugës e tje me një farë metalit gjatë 2 meter i godasin dishka në atë farë shakten atje, edhe pas taj shtjerët ujë për disa minuta ose për disa dit, edhe vazhdojnë kështu, pas taj rinjë shfaqet për sëri problemi i njëtë. Soj përket kohë, zëtë që përkur përkecot kohë, përmendët që dhe përkecot edhe këtë gjendja. Deri ku më rrind pak të nivelli ujit, a është e qarkullushme kjo rrugë? Si shifët ajo plaka e betonit, dhe më thonë, në disa raste humbët, dhe më thonë, nuk shiet. Nivelli ujit arrind deri në 10 cm, edhe është e pa mundur me kalu njerës kështu. Edhe disa banor të lagjës të fatkesish nuk kem parkingje në podrumin e banesës, detyromi të parkejmë makinat këtu edhe bëhet totalisht e pakalushme rruga. Mirë po, në rastet kur po blokohet,
kanali, atër ne po detyrohemi edhe makina tona me i vendos në për parkingjet e objekteve tjera, në njërë që banor të lagjës të kenë mundësi të levizin lirëshëm, ose të improvizojmë edhe ura me paleta ose me plakat betonet. Që kur keni ardhë ju këto, zotri Gashe, a ka pasur të tila probleme? Unë është era e tretë që kanë do, tretë ose e katër, pe se e më vendosu në këtë lagje, po banorët e lagjes më kanë tregu që, do më thonë, është një problem shumë serios, i cili shfaqet ko pas kohë, do më thonë, nuk është një problem që është kriju tash, është një problem pak ma i vjetër, edhe më kanë tregu që kanë bo edhe ankesa në komunë, kanë kërku ndim prej komunës që me bo pastrimin, mirë po një gjohet t'il nuk ka ndodhë dhe t'ashti. Do më thonë, bot vetëm një ndalje dhimbjes, po jo me shëru plagën. Faleminderit shumë, zotri Gashe. Ishte kënaqësi. Atëherë, Arben, këtu ishin do të gjitha informacionet që kemi marrë në lidhje me këtë problem që banorët e kanë adresuar tek kanal 10, në lidhje me problemet që po kanë me ujrat e zeza, sidomos kur koha është e keqe. Nëse nuk keni diçka tjetër, Arben, e sigurisht do të shkojmë edhe në komunë të qëndrojmë dhe të pyesim në lidhje me këtë problem, nëse do të rregullohet dhe kur do të rregullohet saktësisht, nëse nuk ke diçka tjetër, për kalelin. Jo, Arta, vetëm çka më intereson, a ndodh që të rritet niveli i ujit apo vetëm kjo që po e shohim tash në dalje? Po, Arben, me aqë sa mundëm me kuptu do të niveli ujit pak para disa ditësh, si pas zotrit Gashe, ka qenë diri në 10 cm, ku banorin detyruar të improvizojnë disa mënyra për të kaluar këto, e që si pas tyre këtë problem po e shkaktën edhe më shumë edhe vendosja e veturave këto në trotuare, të cilat pastaj e mund të theme vështirësojnë edhe kalimin edhe më shumë nga kjo pjesë. Ma dje si pas banorëve, thanë që nga filimi rrugës e deri nëse mund të shiet edhe burimit e kajo vetura që shiet plëtsisht në fund të rrugës këto, deri aty dikon është e pa kalush, do të është plëtsisht e mbushur me uj, por që sigurisht kjo ndodhë kur moti është me i kezot kërka reshjet të më dhatë të shiot. Falemderit, në leme pamin nga kjo zonë në fushë Kosovë. Shërim ishë më fakt banorët që kanë problem të funksionojnë.